Po mirë, ngelemi këtu në tematika të ndërkombëtare, sepse si çdo të premte kemi producenten e lajmit ndërkombëtare këtu në ADUCNN, Rozal Babedo, e cila na informon dhe përpiqemi të sjellim në qendër të vëmendjes lajmet më interesante që vijnë nga bota. Mirëmëngjes, Rozal. Mirëmëngjes. Mirë se ka ardhur në program edhe për këtë të premte. Shumë mirë, kemi tema interesante. Kemi. Por përpara se Rozal bat na të fillojë të diskutojmë dhe të mësojmë diçka më shumë, le të ndjekim një kronikë që ajo ka përgatitur për Rozal. E ndjekim. Kina shënoi këtë javë 70 vjetorin e themelimit të Republikës Popullore me një paradë madhështore ushtarake, por ndërsa Pekini ishte veshur me simbole të patriotizmit dhe krenarisë kombëtare, në rrugët e Hong Kongut protesta u bë më e dhunshme se kurdo herë tjetër gjatë 4 muajve të revoltës në ish koloninë britanike. Situata përshkallëzoi shpejt me policinë që qelloi me armë zjarri kundër protestuesve dhe hodhi gaz blotësjellës, pati të plagosur dhe të arrestuar. Intensifikohen hetimet për procedurat e shkarkimit të presidentit amerikan. Zyrtarët e lartë demokratë kërkuan shtëpi së bardhë të dorëzojë dokumentat lidhur me bisedën telefonike mes Trump dhe Zelenskit, duke nxitur reagim të furishëm nga numri 1 i Washingtonit. Trump a shpërsoi tone duke e quajtur tradhtar dhe kriminal kryetarin e Komisionit Demokrat të Inteligjencës, ndërsa për Joe Biden dhe djalin e tij, tha se janë super të korruptuar. And his son. Një vit pas vrasjes makabre të gazetarit Washington Post Jamal Khashoggi në ambasadën saudite në Stamboll, njeriu që besohet se qëndron pas ekzekutimit, princi saudit i kurorës Muhammed bin Salman pranon përgjegjësinë për ngjarjen. E megjithatë nuk e kam urdhëruar unë, thot udhëheqësi de facto i Arabisë Saudite, duke drejtuar gishtin nga pjesëtarët e administratës së tij. E fejuara e Khashoggit u rikthye edhe një herë në vendin ku do të humbte përgjithmonë njeriu në zemrës, duke kërkuar drejtësi për vrasjen e tij. Ja, përshkojmë ato planet fundit, atje një memorial që sapo është përruar në Stamboll, jo fort larg nga ambasada e Arabisë Saudite, ku ndodhi edhe vrasja e gazetarit dhe opinionistit i njohur Jamal Khashoggi. Do ta kapim këtë temë në fund të bisedës tonë, por do nisim me atë që ishte, po themi, edhe në lajmet e gjithë javës. 70 vjetori i Republikës së Kinës. Në 1949-ën rebelët komunist u bën shteti atje dhe tani 70 vjet më vonë paradat e jashtëzakonshme në Pekin, ndërkohë që dhuna zbriti sërish në rrugët e Hong Kongut. Vërtet, ka qenë në të njëjtin shesh, në sheshin Tiananmen në Pekin, pikërisht ku Mao Zedun pra shpalli Republikën Popullore Kineze, Kinën Komuniste, janë mbledhur edhe një herë pra kinezët, është festa kombëtare, është festa më e rëndësishme në vend, është një mundësi që Kina të tregojë pra kapacitetet e veta ushtarake, kanë nxjerrë në shesh, siç edhe shohim, të gjithë artilerinë presidentit Xi Jinping, kanë qenë edhe raketa balistike, të cilat nuk ishin ekspozuar më parë ndërkontinentale, në gjendje për të shënjestruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është zhvilluar aktiviteti në një censur të rrept, do të thoja, është përgatitur prej 5 javësh. Xi Jinping nuk ka dashur që të ketë asnjë shkarje, asnjë mungesë, asnjë problem gjatë protestave. Nuk e kishte menduar Hong Kongun në natyrisht, është i vetmi territor që nuk mund ta kontrollojë. Ka pasur në rrjetet sociale qarkullonin vetëm hashtage patriotike për Kinën dhe ishin eliminuar ato pjesë që kritikonin apo ofendonin, si që thoshte regjimi pra, Kinën popullore pikërisht në këto ditë feste. Me gjitha të, ndërsa ka mundur të kontrolloj gjithë këtë Kinë, Xi Jinping, nuk ka mundur dot pra të vënë në kontrol Hong Kongun, një teritor. Prej 4 muajsh ati është kjo situatë. Prej 4 muajsh është kjo situatë kaotike. Që nuk e menaxhon dot, apo gjithsesi? Nuk e menaxhon dot, është kthyer në një dhimbje të madhe koke për Xi Jinping Hong Kongu. Nuk janë të përgatitur për të vënë në kontrol pra një popullsi si ajo e Hong Kongut. E ka të lehtë të nënshtrojë kinezët, madje me informacione, me censura, me masa trepta sigurie, por nuk mund të bëjë këtë në Hong Kong, një vend që ka një sistem të pavarur, pra që vepron sipas një parimi, dy vend, një vend, dy sisteme. Dhe e ka pasur pra të vështirë ta menaxhojë situatën në Hong Kong, e cila është ka përshkallëzuar ndjeshëm, do thoja, me rastin e festimeve. Ishte e pritshme në fakt, ata e dinin që ndërkohë që do të festonin 70 vjetorin në Pekin, do të kishte ngjarje të tilla në Hong Kong, sepse është vëmendja e botës atë. Megjithatë, themi disa gjëra për Kinën, sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë kritikuar Kinën gjatë viteve 90, sidomos për drejtat e njerëzit, mbajmën filma e gjëra që ndodhin atë kohë. Megjithatë, Kina mund konsiderohet sot një histori suksesi. Mbi 700 milionë kinezë kanë dalë nga varfëria ekstreme, që nga koha e ardhjes në pushtet të komunistëve dhe një Kinë që ishte
një vend ndër më të varfrit në botë, sot është fuqia e parë për sa i përket asaj çfarë ajo prodhon dhe eksporton në botë. Është histori suksesi. Realisht mund quhet edhe kështu Blendi, histori suksesi, pasi në këto 70 vite që është pra Republikë Popullore e Kina është shndërruar dhe po bëhet një nga superfuqitë botërore dhe Xi Jinping konsiderohet si një prej presidentëve më të suksesshëm, të cilit pavarësisht censurës, gjë që është vërejtur në udhëheqjen e secilit president kinez, ka pasur meritën pra që ka çuar Kinën drejt një rritje ekonomike dhe ka shndërruar në një superfuqi të cilë si druhen edhe shumë prej shteteve kryesore në botë, ka po përmendi marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara, Kina po imponon veten pra si një superfuqi dhe po i duhen shumë njëra tjetrës tani. I duhen shumë njëra tjetrës, e vërtet. Donald Trump e dim që Shtetet e Bashkuara janë përfshira tani në një luftë tregtare, të cilën Kina si thua po i përgjigjet dhe po i kundërpërgjigjet me dinjitet. Pra duhet ja njohim këto merita presidentit Xi Jinping pavarësisht censurës. Po dëgjoj një intervistë që ambasadori kinez në Shtetet e Bashkuara të Amerikës jepte për Radio Publike Amerikane ku në ditën e 70 vjetorit, ku ai ndër të tjerë thoshte lidhur me konfliktin në Hong Kong, se në diskutim është sovraniteti i Kinës mbi këtë territor që është hyni, thot ai. Ata janë qytetarë kinez në fund fare, janë kombas kinez, edhe pse në kundërshtim ndaj përmendte që eksperimentet amerikane si me pranverën arabe në Libi apo në Irak dhe importimi i demokracisë dhe këta që gjithmonë protestuesit pro-demokraci në mediat perëndimore, ka të shtuar, thot ai, dhe ju nuk duhet që të futeni me këtë zell kaq të madh për një eksperiment tjetër që ndoshta edhe ai do dështoj, siç ndodhi me këto. Në fakt ishte zbehur disi protesta Blendi, do të thoja. Filloi 4 muaj më parë, ishte një protestë masive e cila pati pikat e veta kulmore, miliona njerëz dolën nëpër rrugë. Dhe pati momente pra vërtet shumë të rëndësishme të cilat e sfiduan dhe e friksuan realisht presidentin kinez, nuk dini si të përgjigjeshin pra kësaj proteste. Qeveria bëri lëshime të konsiderueshme, hoqi dorë pra nga ligji që parashikonte ekstradime drejt Kinës dhe që u kritikua ashpër pra nga aktivistët në vend. Megjithatë ishte zbehur disi tani protesta dhe si të thuash ishte e papritur kjo revolt që shpërtheu me rastin e paradës për 70 vjetorin e Kinës, u duk sikur mori një hof të ri dhe dhuna u përshkallëzua në nivele të papara gjatë këtyre 4 muajve. Policia ka përdorur dhunë dhe për herë të parë ka qelluar kundër protestuesve. Dhe në fakt druhej tani janë të friksuar të gjithë në Hong Kong dhe në Kinë se si do të reagoj Pekini pas kësaj, në qoftë se protestuesi tani do të ngrije në revolt, në qoftë se protesta do të rindizet sërish pas dhunës dhe pas përleshjeve dhe kaosit që u pa në rrugët e Hong Kongut pak ditë më parë, sepse mendohet që Pekini mund të ndërhy dhe kanë shpalur dje, sot pritet ta bëjnë publike, ligjin e emergjensës do të hy në fuqi që ndalon mbajtjen e maskave, por që lë vend për një ndërhyrje të mundshme të Kinës dhe kjo do të acaronte tej masë e marrëdhëniet. Mbetet për të parë si do të evoluojë situata, pasi ekziston frika për një përshkallëzim. Mirë, kalojmë pak tek Trump, i cili më sa duket është shumë i zemëruar me demokratët, apo duke kaluar pas edhe me akuzat direkte ndaj Joe Biden dhe djalit të tij si të korruptuar. Tani më e ka e shpreh dhe artikulon shumë qartë. Në fakt, këto ditë, presidenti Amerikan ka shprehur një zemërim që nuk ishte parë këto kohë, nuk pritej as nga vetë presidenti, ka përdorur një fjalor të rëndë ndaj demokratëve, duket se është një njeri i vënë në cep pasmurit Donald Trump dhe po përpiqet në gjitha mënyrat. Ne mos e kishim ndjekur fare këtë histori. Çfarë ka ndodhur që e ka zemëruar presidentin Trump? Cilat janë po themi 2-3 pikat kryesore të këtij konflikti të ri që shaham. Demokratët po kërkojnë tani dokumenta nga zyrtarët e shtëpisë së bardhë për telefonatën, i kanë kërkuar, kanë nisur hetimet tre komisione të Senatit, po zhvillojnë hetimet pra lidhur me çështjen e Ukrainës. Dhe këto hetime kanë si qëllim shkarkimin e presidentit. Nëse provohet, hetime, nëse sjellin prova, Kongresi do të votojë. Mund edhe të mos votojë, po qëllimi është që pastaj shkojnë në Senat. Po komisionet e dhomës përfaqësuese po mbledhin tani prova dhe kanë thirrur dëshmitar të shtëpisë së bardhë dhe i kanë kërkuar të dorëzojë dokumentat. Donald Trumpi e ka sidomos me shefin e komisionit të inteligjencës në dhomën e përfaqësuesve Adam Schiff, të cilën e akuzon se qëndron pra pas atij që e quan Saim
të kësaj bisede ose të kësaj të këtij skandali që ka shpërthyer dhe që e ka vënë pozita kaq të vështirë, thotë që ti ke ndihmuar informatorin që të hartojë atë raport, i cili sipas ti është i pasaktë. Telefonata ka qenë korrekte, ka qenë thjesht i kam sugjeruar diçka, thotë që nuk ka asgjë të keqe, madje Donald Trump ka dalë dhe publikisht i ka sugjeruar Kinës dhe edhe Ukrainës, ka përfshirë edhe Kinën këtu që të hetojnë Joe Biden dhe djalin e tij Hunter. Djali i tij, përveç se bënte biznes në Ukrainë, pra ishte këshilltar i një kompanie gazi, kishte krijuar një fond edhe me një bankier në Kinë, të cilin e kishte takuar gjatë një vizite me babain e tij Biden në Kinë. Qartë. Po ti kush mund të thotë, më vjen të keq e kaq që presidenti Trump ti kshilloi Ukrainës që ti hetoj, ndoshta gjen diçka. Është ndaluar me ligj Blendi që një president të sugjeroj një fuqie të huaj të zhvilloj hetime që lidhen ose që të ndërhyjë në zgjedhje, sepse kjo quhet ndërhyrje në zgjedhje praktikisht. Kjo ishte për dëmtuar politikisht, për të dëmtuar politikisht rivalin e tij Biden, sepse sugjerimi vjen në një moment që në prag të zgjedhjeve presidenciale të 2020-s. Pra, po përsëritet e njëjta gjë, ashtu siç ndodhi me Rusinë, po në një kohë që akuzat për Rusinë u bën publike pasi zgjedhjet kishin përfunduar, tani po bëhen në prag të zgjedhjeve dhe po bëhen në dritën e diellit pasi Donald Trump as nuk përpiqet të fshehë këto akuza, por po del publikisht dhe po bën thirrje pra që të hetohen. Madje nuk ka nevojë dhoma e përfaqësuesve as të zhvillojë hetime, sepse Donald Trump po e thot vetë dhe po e thot hapur. Kishte një artikull të fundit të New York Times i cili thoshte se Adam Schiff, pra që kryeson këto hetime, mund ta ketë ditur praktikisht këtë gjë dhe zoti Trump në daljen e fundit në konferencë për shtyp kur ishte edhe me presidentin e Finlandës atje, ka mburur për herë të parë New York Times mbasi ka 4 vjet që e bombardon këtë gazetë me sharje dhe denigrime dhe thot New York Times në fund po kthen, thoshte ai, është e bukur se si zoti Trump mund të bëj pirueta të jashtëzakonshme. Edhe gjendja ta bëj dhe vetëm ai mund ta bëj. E vërtetë. Nuk është i vetmi që po, si thua, po dëfrehet me këtë pozicion të vështirë të Trumpit, edhe është dhe Putin me ato batutat e tij, i cili thotë që kur e pyet në konferencë për shtyp që nëse do të bëjnë akoma, do të ndërrojnë në zgjedhje, e pse jo, edhe mund ta bëj. Po, tallë tani Putin me krizën politike. Është në pozicion të bashkuara. Batut, më thonë. Mirë, kalojmë ne tek shkurtimisht tek rasti, si thua, tek tema e tretë që donim të trajtonim bashkë. Pra katër reja për Kashogin, mesa duket princi më në fund e ka pranuar që ka qenë ai që ka urdhëruar vrasjen e tij, kjo ka dalë mos gaboj në një libër, por ndërkohë kemi patur edhe një intervistë të fejuar princi Muhammed bin Salman. Në fakt kjo pranie e faj do të thosha se ai nuk a ka thënë që nuk e kam urdhëruar unë, po kjo marrje përgjegjësisë e princit kurorës për herë të parë vjen pikërisht në momentin kur festohet, kur shënohet një vjetori i vrasjes së Jamal Khashoggit dhe duket sikur bin Salman po përpiqet të hesht mediat ose të shmangë ato kritikat e shumta që e kanë njollosur rënd princin e kurorës bin Salman, i cili deri para vrasjes Khashoggit konsiderohej si një reformator në Arabinë Saudite. Ishte një shpresë e madhe. Ishte një shpresë e madhe, ishte njeriu që po e modernizonte Arabinë Saudite, që lejoi gratë të drejtonin automjetin, ndërmori reforma duke hapur Arabinë Saudite ndaj investimeve tuaja, duke bërë biznes, ishte një princ të cilin e shoqëronin për ture në Hollywood. Është i shkolluar në Perëndim, është i ri me mentalitet më të hapur, kjo duhet thënë. Megjithatë, rasti Jamal Khashoggit e ka njollosur rënd reputacionin dhe princi i ka shmangur edhe ato daljet e shumta në publik pas vrasjes Khashoggit. Megjithatë, në rastin e Arabisë Saudite është vendosur një lloj precedenti, nuk ka pasur një reagim ashtu siç do duhej ndërkombëtar dhe kjo ka nxitur protesta. Ishte hetuesja OKB-s që ndërmori përsipër dhe që zhvilloi hetime dhe këshilloi hapjen e një hetimi më të madh kriminal, duke thënë se ka prova që Bin Salman mund të ketë qëndruar pas vrasjes Khashoggit e ka urdhëruar atë. OKB nuk ndërmori dhe nuk hapi asnjë hetim dhe ajo ka kritikuar ashpër Gutierrez, sekretarin e përgjithshëm të OKB-s, ka qenë edhe fejuara e Khashoggit e cila shkoi në Turqi për ato kremtimet, homazhet që u mbajtën atje. Ishte dhe Jeff Bezos me të. Jeff Bezos, i cili pronari Washington Post, aty ku punonte edhe Khashoggi.
Po, dhe ajo ka kritikuar ashtë për perëndimin, thotë kam qenë në shumë vende europiane, në Shtetet e Bashkuara kam kërkuar drejtësi, po për Kashogin nuk po reagon askush, ashtu si do të duhet, me sa fikst e vërtet. Ky është deep state. Donald Trump madje e ka dramatizuar situatën në shumë raste, duket se interesat ekonomike vihen mbi idealet dhe parimet për cilat shumë shtete pretendojnë se kanë luftuar dhe mbi cilat udhëhiqen. Dhe kjo ka vendosur një precedent shumë të rrezikshëm. Pra nëse je i fortë ekonomikisht, nëse kontribon për lidhje të forta ekonomike me shtetet e tjera, atëherë mund të tolerohesh për ngjarje të tilla si kjo. Jashtëzakonshme, mirë. Rozalba, shumë faleminderit. Kujtojmë që jemi me Rozalbën, kujtojmë edhe që kemi një raportim të ditën e shtunë të Alba Priftit nga CNN-i. Po, është çdo të premte Aulona, po është ritransmetim edhe të shtunën. Është çdo të premte Priftit, po kolegja jone e CNN-it sjell raportime mbi ngjarjet më të rëndësishme të mbuluara dhe të raportuara nga CNN gjatë javës. Shumë mirë. Ajo CNN raporton edhe nga Atlanta. Nga CNN-i duhet tani, jo vetëm nga Atlanta. Faleminderit shumë Rozalba Bedo, producente e lajmeve ndërkombëtare këtu në A2CNN. Zonë zotrin, ne kthehemi mbas pak një ndërprerje fare shkurtër publicitare në anën tjetër të cilës ne kthehemi me më shumë.